Gjinja e harrun pak. Ku do që shkoj, baci Islam, ma thojnë që to, pse harrum? Fakt. Harrum se u shlirum. A, U shlirum. Po ju të luftu për mu shliru, kur u shlirum, tash e harrum. Po, e harrum, po diçka puna, kështu për nërveti nuk unë në rregull. E për shë po bujnë këta liderët, s'po binë kurkun hiq. Që të puna nuk o mirë. Ju pleqt e keni një farthone i ka hi hileti këti populli. Ndogët që e thoni. Po dhe, që është të ka hi hileti. Qka do me thonë që ki ka hi hileti? Do me thonë ti për një vjetë 4-5 zgjedhje më bo, a, katastrofë, a? A del mo me votu, baci Islam? Ju, ja që të më ka ardhë. Vallaj, po. I vallahi, ju nuk dal. Ja, se sha me dal, del, po bëhet, kur gjë s'po bëhet. Kur gjo nuk u bo? Ha? Realisht kur gjo, ishtë mu lodhë qytetarët. E, vallahi, qështu. Edhe thash, asi hargjime të që të pare ti qa shkojnë votime, të që të pare me ja dhonë gjinja janë s'kanë buk me hongër, qështu, janë tu hjek. Me hek një popull që e ka kapërcy një luftë tron, edhe pa të bojnë hajgare lider të unë, vallaj pak. Qështu, janë tu bo. Qështu po bo. A më ishe mi pa lajmet e ditëve të fundit që kanë bo, a krejt kështu, a i ke po që kanë bo krejt? Po. Pra më din 12 natës. Te një kom nejt. Te një që të kom nejt pështet për kauqi, televizori për para. Te një kom nejt. Edhe zi e terë ke po. Zi e terë. Po, vallahi, qështu. Që baci Islam, qa me bo këta pi kanë interesat e veta, mas anej populli po hjek ka pak, ju ka pak po shumë vëlloj. Ja, qyre, tash interesat e veta, po tash, kur që ti nuk mundesh tash me bo vetë diçka. Do të krejt diçka më mbledh aty me bo. Krejt bashkë mu bo. Krejt bashkë. Bashkë, jo marrë, asi pa marrëveshje hiq. Aty të thonë, jo për ju qojmë kësi festa, jo asi, ti si i besha me që festi, së për unë ty, qysh po bojmë llaf, qysh të bojna, qysh ja bojmë. Ata s'pja bojnë hiq. Penzioni, apo të mjafton a jo, baci Islam? Pa jo, be çfarë mjaftu me kështu. Kur të menejsh një jetë ke punu edhe 150 euro. 150, a? S'po dali bane, po shkojnë 5-6 euro. Ne, më ne haroni jam. Vallaj, 5-6 s'dalin. Inshallah, U bon fëmijë. Thot Zoti, misa ditën e bëhet diçka ma mirë.